Zotë Hoxhaj, për cilin pra ka pajtim edhe të opozitës, pra po them, përveç vendosjes, edhe PDK-ja, zyrtarisht si parti, edhe LDK-ja, që e kanë shkruar marrëveshjen e Washingtonit, edhe AK-ja, zotë Aradina, janë kundër pjesëmarrjes së Kosovës në Ballkanin e Hapur. Se ka hetim rënë kurthën e populizmit. A, pse ky vend ka rënë kurthën e populizmit, ky vend s'ka elitë politike, elita politike funksionon dhe ekziston dhe ndjek kauza, kur qëndron, kur ndjeki politik me një vizion të qartë. Por ne kemi rënë kurthën e populizmit, nëse Zoti Kurti ka thonë asociacionit Zednic, kanë fillu dhe disa tjetë e thonë Zednic, po mëndonë që me atë punë merët votë. Unë mëndonë që ne duhet ta kryojmë si opozit një pol, të mirë fillt, opozitar, të përmbyllë me shtendërtimin e Kosovës. Qytetarët e Kosovës i kanë besu Zoti Kurti. Ne do të mbështetemi Zoti Kurti në temat e dialogut nëse ka interes. Dhe në temën e dialogut, përmbyllë suverenitetin jonë me antrasim në OKB, e ngrisim flamurin në OKB, jo në Ballkan të hapur. Ballkani i hapur është një temë e politikës të mbrëmshme. Ballkani i hapur s'ka fare të bëjë me politikën e jashtme, edhe për vëllezërit tanë në Tiranë, të cilët e kundërshtojnë, për të tjerë të cilën Prishtinë heshtin, dhe për Zotin Kurti, i cili nuk, unë kam qenë gjatë ministri jashtëm, i cili nuk mund të jetë kredibil të abindi kanë që ne të marrë me partneritetin për paqe, këshillin Evropës, 5 vendet e bejës të cilë se ka njofë Kosovën, të njofën Kosovën, pa ka problem të thotë një shkurje në Ohërë, në Novi Sad, apo në Durrës, ku do që marrë ndër një takim, dhe ne realisht jem izolue nëse... E pamë që në takimin e fundit shkuan si vëzhgues, Malizi dhe Bosnia. Çka fol kjo? Fol që do të thotë Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Malezi, gjitha janë këtë iniciativë, ne jemi mes tyre dhe jemi të izoluar. Gjitha këto shtete do të bashkëpunojnë, do të arrisin ekonominë dhe mund të krijohet një grup i shteteve, i cili grupi i shteteve është shpejtësia e parë